Kosova është rënditur përsëri nga një tragjedi tjetër. Pas vrasjeve të fundit në Vushtrem, brëm një person tjetër humbi jetën pas të shtonave me armë zjarri në kryeqytet. Ngjarja ndodhi rreth orës 22:30 në rrugën Rostam Hyseni në Prishtinë. Viktima, 62 vjeçari Naser Gashi, humbi jetën pas plagëve të marra, ndërsa i plagosuri tjetër Miftar Miftari është dërguar në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetë. Vendi ku ka ndodhur ngjarja ishte duke funksionuar si kafene tash disa javë. Në lokalin ku është kryer krimi, sot janë parë disa karta dhe karrike të rrëzuara. Policia e Kosovës ka identifikuar autorin e dyshuar të këtij akti. Alban Gashi është personi i dyshuar dhe momentalisht ndodhet në Arati. Dyshohet se ai ka qenë i shoqëruar nga një person tjetër të cilin policia po e kërkon gjithashtu. Në media po raportohet se Dorasi dhe i plagosuri në këtë rast kishin pasur disa probleme mes vete në Spanjë dhe vetëm para pak ditësh kanë ardhur në Kosovë. Ndërkohë raportohet se shtëpia e të dyshuarit është duke u bastisur. Mjeku kujdesari i emergjencës në qendrën klinike universitare të Kosovës, Agran Qitaku, bëri të ditur se viktima kishte shkuar në spital pa shenja jete. Pavarësisht përpjekjeve për ta shpëtuar, ai ka ndërruar jetë. Ndërsa i plagosuri tjetër, Miftari, ka 3 plagë dhe ndodhet në gjendje stabile duke u trajtuar në klinikën ortopedike. Policia ka dhënë detaje lidhur me rastin duke konfirmuar se 2 persona të armatosur dhe të maskuar kanë shtënë me armë zjarre në drejtim të 2 viktimave. Gashi, siç merr vesh insajderi, ka një të kaluar kriminale dhe lidhet me grupin e personave të përfshirë në grabitje në Prishtinë. Për vrasjen e Naser Gashit ka reaguar një familjar i tij. Eu të zak, shpirti dritë tu baft, rruga jote ishte shtëpi, punë e xhami. Kur vrasësit vrasin edhe mysafirët në restorant, ka shkruar Afrim Veseli në Facebook. U desh që të ndodhte vrasja e 4 që të reagonte kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ndërsa ministrat e sigurisë nuk kanë reaguar fare për këtë ngjarje që të rënditën opinionin publik. Kryeministri Kurti, në mbledhjen e mbajtur të qeverisë, u ka bërë thirrje organeve të drejtësisë që të trajtojnë rastet e 4 vrasjeve që kanë ndodhur ditëve të fundit dhe të vihet drejtësi. Të ndoj shqetësimin dhe brengën e njëjtë me gjithë ju këtu të pranishëm dhe bashkëqytetarët tonë në lidhje me 4 vrasjet e regjistruara në 3 ditët e fundit. Ftoj organet e rendit, hetuesisë dhe drejtësisë që të trajtojnë me seriozitetin më të lartë shkaqet, rrethonat dhe predispozitat e dorasve në mënyrë që edhe të vihet drejtësi edhe të parandalohen raste të këtilla në të ardhmen. Vrasja është akti më i rëndë që mund t'ja bëjë njeriu njeriut, ajo asnjëherë nuk guxon të normalizohet. Vrasja është jo vetëm vrasje e njeriut, por edhe e shoqërisë në të cilën ai njeri bënte pjesë, pra shoqërisë sonë. Gjithë vendi është trënditur e është lënduar nga kjo seri e vrasjeve që duhet të ndalohet, të ndalet, të dënohet. Na duhet natyrisht analizë kujdesshme profesionale, veprim i menjëhershëm institucional dhe reflektim shoqëror që adreson dhunën që kemi parë në këto ditët e fundit. Kjo është thirrje për të gjithë ne, për secilin prej nesh. Edhe për faktin që këto vrasje ndodhen pikërisht në javën kur shënojmë 26 vjetorin e fillimit të fushatës së bombardimeve të NATO-s në Kosovë për ta ndalë gjenocidin e Serbisë dhe përkujtojmë masakrat e njëpasnjëshme të aparatit shtetëror të Serbisë që synonte shfarosjen e popullit shqiptar. Bashkë me kolegë nga kjo mbledhje, unë do të vazhdoj për Krusht Madhe, Krusht Vogël. Në emrin tim dhe të qeverisë shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjeve të viktimave dhe u qëndrojmë pranë në këto ditë të vështira, teksa ritheksojmë kërkesën për angazhim maksimal të organeve të rendit dhe të drejtësisë.